ka një trafik të papar dhe po përfitoj nga rasti që të bëj këtë story. Para disa ditësh unë bëra një pyetësor ku ju kërkova të më shkruani emra për djem dhe për vajza, për bebe. Por unë tani kuptova që pas kam shumë nëna në pritje të ëmbël që më ndjekin dhe o Zot me zemër ju uroj një 7 zadni të mbar dhe Zoti ju a sjell sa më mirë beben tuaj dhe mua bashkë me ju. Kanë kërkuar shumë të ripostoj emrat e shkruar që më kanë shkruar. Ishin shumë në fakt, jashtë mase, më kanë shkruar shumë emra dhe ju falenderoj nga zemra. Dhe nuk e dija që do të donit kaj shumë të dinit. Po duke qenë se vazhdojmë shkruajmë ende për emrat, unë do ju them disa emra që ishin më shumë të lakuarit. Ishte Arja për vajza, Ariel, ishte Damian për çuna, Aron, Roy, që mua Roy më pëlqen.